Humbja 2-1 ndaj Tiranës i ka zgjënjur të gjithë në kampin shkodran. Si rëdhoi, tashmë është vënë në dyshim edhe pjesëmarrjen në Kupën e Evropës. Kjo situatë e krijuar duket që ka nevojë për një analistë të thellë. Ndërkohë i pyetur nëse rrezikon trajneri, presidenti i vllaznisë Alban Xhaferi është i shprehur se tani nuk ka të paprekshëm. Duhet të qetësohen dhe duhet bëjmë një analizë të thellë sepse normalisht ekipi ka lojtarë kualitativ dhe kemi disa ndeshje përpara të cilat duhet i vlerësojmë dhe duhet të shohim gjitha mundësitë se si mund ndryshojmë në mënyrë që të arrijmë rezultate pozitive. Duhet ta theksoj se ka pasur disa vonesa të vogla, po e quajmë me disa lojtarë që nuk janë bërë disa pagesa, por çdo gjë është dëshkuar deri normalizimit. Nuk është ky problemi, mendoj unë, ne jemi ulë me gjunat, kemi diskutu. Aja shka është më rëndësishme se duhet të gjejmë mekanizme dhe duhet që lojtarët të jenë motivuar dhe të luftojnë deri në fund për objektiva. Dy muaj janë problemet me Vanesa, por mendoj që brenda javës tjetër do ketë çdo gjë të shkëtet normalitet sepse kontratat e lojtarëve janë gjithmonë një vjeçare dhe sigurisht se me disa lojtarë ka marrëdhënie ndryshme dhe gjithë secili do marrë atë që i takon, kjo është e sigurt. Shikoni, në këtë moment ne rrezikojmë gjithë sepse projekti është me arrit disa objektiva, sigurisht se nuk jina të noqen dhe nuk ka një asë kërkush sa shtipo aprekshëm të vllaznia. Por sa kaq, vetë trajneri i Bërdajç nuk e ka pëlqyer pyetja gazetarëve nëse ndjej rrezikuar duke konsideruar atë pa kuptim dhe si rëdhoi ka braktisur edhe konferencën për shtyp. Duhet të jeni të kujdesshëm me këtë pyetje, po punojmë për një vit e gjysmë këtu, kemi ndërtuar këtu një vllazni të re, jemi shumë konkurues dhe një humbje në Tiranës që mendoj se do shpahet kampioni dhe më pyesni a do shkarkohem. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo pyetje? Më thuaj të lutem se çfarë është kjo pyetje, se unë di sa vështirë është të punosh këtu. Nëse dikush më pyet a jam apo jo në gjendje me të punoj, atëherë mund të apo të përgjigjem, por të më pyesësh nëse rrezikoj të shkarkohem pas një humbje ndaj Tiranës, më duket pak e tepruar. Kolegu i tij Urgjes Shehi ndërkohë ka konsideruar shumë të rëndësishme këtë fitore në Shkodër, e cila afron Tiranën gjithnjë më shumë me titullin kampion. Do të ishte fitore e rëndësishme, pa edhe kundërshtarë që dihet çfarë cilësish ka, pavarësisht se ka shumë pikë poshtë nesh, por është ne kam konsideruar gjithmonë një rival joni i drejtë për drejtë. Pra është një fitore e rëndësishme që kalëm një pengesë, por janë edhe 11 të tjerë. Edhe pas javës 25, vllaznia mbetet në kuadrin 39 pikëve dhe tashmë sigurisht që duhet i kushtojë rëndësi vetëm vendit të tretë dhe të sigurojë përmes tij pjesëmarrjen në Kupën e Evropës, sepse lufta për dy vendet e para duket e mbyllur për të.